Të qafë frigoriferin, se unë ty të kam dhënë bukë. Kupton, unë ty të kam dhënë bukë. Ja me kë rri, ja me kë rri. Më thuaj me kë rri të të tregoj se kush je. Ja kush je, një njeri që nuk reagon, një njeri që nuk reagon. Di të kapesh vetëm kot në kot. Di të kapesh vetëm kot në kot, por ç'ke pa merak, do ndrosh një tjetër shoqe krevati më duket shumë shpejt. Do ndrosh një tjetër shoqe krevati. Si ka mundësi që të janë larguar gjithë shoqet e krevatit? Pse të janë larguar të gjitha shoqet e krevatit, Juela? Pse të kanë ikur të gjitha shoqet e krevatit? Juela, pse të janë larguar shoqet e krevatit? Pse kanë ikur? Pse kanë ikur nga ti? Pse kanë ikur? Pse janë larguar? Se ti nuk di të reagosh fare. Ti nuk di, nuk di të reagosh, i bën dëm vetes, vazhdo. Vazhdo, i bën dëm vetes. Thjesht thuj faleminderit sa herë që ha bukë. Fare, mashtrues e shpisë, e ti je një xixëllonjë pa dritë. Jesi po bën cirk. Jela? Është efekti krevatit. Ty me mua nuk ta qepi, tha. Kemi pagu kllounin për cirk. Ty me mua nuk ta qep. Ti veprimi jot, bashkë me dorën. Ty me mua nuk ta qep, Angelo. Kam punu me presion, ti do me marrë me presion. Vjen Kesi për presion mu, vjen Angelo, vjen Kristi. Ku ke punu me presionin? Ku ke pa presionin ti? Ti presion, ti presion të brenda. Ti ti ke pas më kamelesh nga të gjithë. Ti ke qenë me Xixat e tuja nuk i ndriçojnë, Angelo, xixat e tuja që të munu me brenda. Nuk kanë të brenda presion. Kur të futesh xixa do kenë dritë, për me të pa xixa me të shu. Xixa jote nuk ka dritë. Nuk ka dritë xixa jote. Nuk ka dritë xixa jote. Ja do e shohim, ma ka, do e shohim. Ka ngel argumenti i buxhetit, hiku buxheti, do vini deri tjetër, do bëjmë buxhet të ri. Do e shohim xixën time, ç'ke? Do e shohim xixën time, pa merak. Do i shohim xixat. Do i shohim. Do i shohim xixat. Që nuk ekzistojnë. Me akuzu rob, me i fut në burg pa vepra. Jo, kam i gjak të. Do ma dish për ne, po ne. Shko merr aty kemi kafe. Jo, kur del qarë, s'ke nevojë. Vetëm ti jesh mos harro. Vetëm ti jesh mos harro me Unë fal vetëm me dritën, me asnjë.